Këngëtari Erik Lloshi ka rrëfyer një situatë teje të pakëndshme që ka përjetuar pas ndarjes nga jeta të mikut të tij, artistit të njohur Shpat Kasapi. Erik Lloshi është shprehur i revoltuar ndaj disa reagimeve që i ka konsideruar të shëmtuara dhe mungesë totale ndjeshmërie. Në një intervistë së fundmi në emisionin Me Prit të Dielën, Lloshi tregoi se pas humbjes së papritur të Shpat Kasapit në moshën 40 vjeçare, ai ishte ftuar në një emision televiziv për ta kujtuar dhe nderuar figurën e tij. Gjatë asaj daljeje, emocioni e kishte pushtuar dhe nuk ishte mundur t'i frenonte lotët, por ajo që e ka indinjuar më shumë artistin ka ndodhur pas kamerave. Sipas tij, disa komente që janë bërë kanë qenë jashtë çdo norme njerëzore. Pas emisionit kam dëgjuar komente si sa bukur qaje, madje më kanë ardhur edhe ftesa të tjera që të qaj prapë për Shpatin, ka treguar Lloshi. Këto fjalë kanë revoltuar thellësisht këngëtarin, i cili ka theksuar se është ndjer i fyer nga mënyra se si një dhimbje reale dhe një humbje e madhe personale mund të shndërrohen në spektakël. Ai ka ngritur edhe një kritik të fortë ndaj mënyrës se si disa media dhe individ trajtojnë tragjeditë, duke theksuar se humbja e një miku nuk mund të përdoret për sensacion apo klikime. Pas një sulmi në zemër, këtë të mërkur, herët në mëngjes, ka ndëruar jetë këngëtari i njohur i muzikës shqiptare Shpat Kasapi. Ai nuk i ka mbjetuar atakut kardiak, siç raportojnë mediat në Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë raportohet se Shpat Kasapi nuk ka vuajtur nga ndonjë sëmundje tjetër. Ai ka qenë një nga emrat më të njohur dhe më të dashur të skenës muzikore shqiptare. I lindur më 1 maj 1985 në Tetov, Shpat Kasapi u rrit në një familje me traditë muzikore që i dha shtysën e parë drejt skenës. Karriera e tij nisi në fillim të viteve 2000, ku shumë shpejt u bë një prej idhujve të rinis me stilin e tij modern, meloditë e lehta dhe performancat energjike. Shpat Kasapi u afirmua përmes tregut muzikor kosovar dhe atij shqiptar, duke sjellë këngë që u shndërruan në hite si A më do, Valle kosovare, Dashni pa limit apo Aroma e saj e shumë të tjera. Shpat Kasapi ka marrë pjesë në festivale të rëndësishme dhe ka bashkëpunuar me emra të njohur të industrisë muzikore dhe estradës shqiptare.